obeziteti, problemet me tensionin, stresi, depresioni, apo dhe mungesa e energjisë në aktivitetin e përditshëm, kanë shkaktar kryesor kish ushqyerjen. Por ti mund ta ndryshosh këtë tani me një gotë lëngë të freskët çdo ditë, të bërë me shpërbërësin Nutribullet. Do të kesh vlerat e duhura ushqyese, 100% natyrale, me shije të shpejtë dhe do të vëreni ndryshimin që në javën e parë. Porositni tani Nutribullet në ofertën e limituar të sezonit dhe merrni çmimin më të mirë për vetëm 11.990 lekë. Zgjidhni stilin e jetesës së shëndetshme, të përmirësuar nëpërmjet ushqyerjes në mënyrën e duhur. Zgjidhni shpërbërësin unik nga Delimano, vetëm Nutribullet. Dhe nxitoni, në këtë ofertë sezonale do të mund të zgjidhni mes ngjyrave të veçanta dhe të limituara, përveç Nutribullet në ngjyrë të kuqe, do të gjeni dhe në ngjyrë të artë dhe të bardhë. Telefononi tani në numrat që shihni në ekran dhe nxitoni. Dhe mos harroni, produktin original e gjeni vetëm në dyqanet Top Shop dhe shmangni blerjet kudo tjetër ku pretendohet se disponojnë Nutribullet. Ai është produkt original, të cilën e merrni vetëm nëpërmjet Delimano, kurseni nga imitimet e rrezikshme dhe defektoze. Mjaft me pritje. Merrni tani Nutribullet në këtë ofertë të lëvizshme dhe kurseni fal çmimit special. Zgjidhni modelin që pëlqeni mes ngjyrave të limituara dhe zbuloni domosdoshmërinë e pajisjes së Nutribullet në shtëpinë tuaj. Tani keni në dorë mundësinë për ndryshime rrënjësore në ushqyerjen e shëndetshme. Telefononi tani në numrat që shihni në ekran dhe merrni menjëherë Nutribullet. Për vetëm 11.990 lekë, zgjidhni më të mirën në ndihmë të një stili jetese të shëndetshme dhe të pasuruar me elementet e nevojshme për trupin. Në paketim do të gjeni motorin e fuqishëm 600 watt dhe gotën për përgatitjen e lëngjeve dhe thikat për çeliku special. Nxitoni të porositni në këtë ofertë sezonale. Nxitoni të zgjidhni modelin dhe ngjyrën e preferuar. Nxitoni pasi sasitë janë të limituara. Daj bëjeni tuajin sot. Telefononi tani. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.